Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu rubrikën tonë koronavirus. Guvernatori i Michiganit Gretchen Whitmer njoftoi se ajo kishte nënshkruar një urdhër ekzekutiv për të zgjatur urdhrin e shtetit tonë për qëndruar në shtëpi deri me 28 maj. Madje ndërsa protestuesit dhe zyrtarët e shtetit kanë shtyrë atë për qetësuar masat distancuese sociale më herët, urdhri megjithatë do t'i lejojë punëtorët prodhues të kompanive të automobileve të fillojnë punën të hënë. Ky është një lajm i mirë për shtetin tonë. Bizneset tona dhe familjet tona që punojnë, ta Whitmer të në një deklaratë. Ne nuk jemi akoma jashtë pyellit, por ky është një hap i rëndësishëm përpara në planin tonë të fillimit të një Michiganit të sigurt për të riangazhuar ekonominë tonë në mënyrë të sigurt dhe me përgjegjësi. Kur të gjithë vazhdojmë të bëjmë pjesën tonë, ne mund të sfoglojmë rrezikun, një valë e dytë edhe të riangazhojmë ekonominë tonë në mënyrë të sigurt e me përgjegjësi. Urdhri ekzekutiv që zgjat kufizimin për gati 2 javë të tjera vjen pasi guvernatorët demokrate vazhdon të qëndrojë me forcë në rihapjen e ngadaltë të shtetit mes thirrjeve për të relaksuar masat distancuese sociale dhe fillimin e ekonomisë miqigane. Whitmer është përballur me demonstratat përsëritura kundër urdhrave të mbylljes, përfshirë këtu edhe shtëpinë e saj. Javën e kaluar protestuesit që mbanin armë zjarri zbritën në Kapitolin e Michiganit për të bërë presion ndaj guvernatorës për të nxjerrë masa më të lira. Por Whitmer ka qenë e hapur në bindjen e saj se vendi duhet të dëgjojë profesionistët mjekësor. Ajo zbuloi një plan 6 fazor të enjtë dhe ajo theksoi si kritik për të shmangur një valë të dytë infeksionesh. Koordinatorja e shtëpisë së parë për përgjigjen ndaj koronavirusit, Deborah Birx, e një seri dokumentesh të hollësishme të krijuara nga hetuesit kryesorë të sëmundjeve në vend, që kishin qëllim të jepnin këshilla hap pas hapi drejtuesve lokal që do vendosin kur dhe si do të japet hapësira publike e transportit publik, qellet për fëmijët e restorantet gjatë pandemisë, hodhi poshtë atë nga administrata Trump që të ketë pasur një raport të tillë për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve me titull Udhëzimi për zbatimin e kornizës së hapjes së Amerikës. Përsëri u voluntua dhe përpilua për të ndihmuar udhëheqësit fetar, pronarët e bizneseve, mësuesit dhe zyrtarët shtetëror lokal, ndërsa duhet të fillonin rihapje. Raporti ishte një plan që publikohej të premten e kaluar, por shkencëtarët e agjencisë u është thënë se ai kur nuk do ta shohë dritën e diellit. Sipas një zyrtare të qendrës për kontrollin e sëmundjeve, zyrtari nuk ishte autorizuar të fliste me gazetarë dhe foli me agjensinë Associated Press me kusht që mos u zbulojë emri. Associated Press mori një kopje nga një zyrtar i dytë federal që nuk ishte autorizuar të publikonte. Udhëzimi u përshkrua në disa artikuj të agjencisë Associated Press javën e kaluar përpara vendimit të shtëpisë së parë për ta hedhur poshtë atë. Pompeo ka ngul për më shumë informacion mbi origjinën e Covid-it. Zyrtarët e lartë amerikanë dhe ata kinesë po vazhdojnë polemikat mbi origjinën e koronavirusit dhe masat kundërprapjes së tij. Pekini pa akuzuar sekretarin e shtetit Mike Pompeo për lora politike me pretendimet e tij se Covid-19 e kishte origjinën në një laborator të Wuhanit. Sekretari Pompeo po bën presion për shumë informacion mbi origjinën e koronavirusit. Duket se nuk ka asnjë argument kundër faktit se përhapja e koronavirusit filloi në Wuhan. Mosmarrveshjet janë mbi atë se si ndodhi. Të mërkurën sekretari i shtetit Mike Pompeo u përball me pyetje të shumta nga gazetarët në lidhje me komentet e tij të fundit se ekzistojnë prova të mëdha se origjina e virusit ishte në një laborator kinez në Wuhan. Kjo mund të zgjidhet shpejt nëse Partia Komuniste Kineze respekton detyrimet e saj ndaj organizatës botërore shëndetësisë për të qenë transparente dhe hapur, të bëjë gjërat e thjeshta që bëjnë vendet e tjera të botës, të japë siguri që pandemitë si kjo nuk do dalin jashtë kontrollit. Ndërkohë në Pekin, Ministria e Jashtme kineze denoncoi përsëri sekretarin Pompeo për komentet e tij duke akuzuar atë se po merret me lojra të brendshme politike. Zoti Pompeo flet në mënyrë të përsëritur mbi origjinën e virusit, por ai kur nuk ka paraqitur provat sepse ato thjesht nuk ekzistojnë. Kështu që unë mendoj se kjo pyetje do t'i lidhet shkencëtarët dhe ekspertët mjekësorë dhe politikanët nuk duhet të vazhdojnë të gënjejnë për këtë çështje për nevojat politikës së tyre të brendshme, tha Hua Chunying, zënës e Ministrisë së Jashtme kineze. Edhe vendet tjera po kërkojnë më shumë informacion rreth shpërtimit të virusit në Wuhan, përfshirë Gjermaninë, Britaninë, Australinë. Sekretari Pompeo tha të mërkurën se Kina duhet t'i lejojë shkencëtarët e saj të flasin.
Ritmi I kërkesave për kompensim papunësie në Shtetet Bashkuara ra paksa javën e kaluar duke u ulur në 3.2 milion, një shifër jo e vogël, ndërkohë që pandemia e koronavirusit vazhdon të godas ekonominë më të madhe në botë. Gjithsej janë 33.5 milion punëtorë amerikanë ose 1/5 duke bërë kërkesë për kompensim papunësie, ndërsa pandemia ka mbyllur sektorë të mëdhenj të biznesit duke filluar nga mesi I muajit mars. Sipas Departamentit të Punës, punëtorët që paraqesin kërkesë për kompensim paguajnë diçka më pak se gjysma e pagës normale. Këto pagesa aktualisht janë duke u rritur gjatë pandemisë me shtesa nga qeveria federale për $600 në javë për 4 muajt e ardhshëm. Një raport I fundit tregon se kompania shkurtuan 20.2 milion vende pune gjatë muajit prill. Instituti I kërkimeve ADP tha mërkurën se humbja e vendeve të punës në muajin prill ishte më e madhe në 18 vitet që instituti studion ekonominë dhe se ishte sa 2 fishi I muajit shkurt të vitit 2009 gjatë recensionit të madh. ADP tha se kompanitë e vogla dhe të mesme shkurtuan miliona vende. Ekonomia amerikane ra me 4.8% në periudhën janar-mars, por efektet e pandemisë filluan të regjistrohet në gjysmën e dytë të marsit. Shpenzimet e familje amerikane ranë me 7.6% tërmëjorin e parë dhe investimet në biznese 8.6%. Qeveria do zbulojë të premte në gjendjen e përgjithshme të ekonomisë amerikane. Në një kohë kur amerikanët mund të kthehen në lutje aq më tepër se kur është pikërisht kjo periudhë. Presidenti Donald Trump dhe zonja e parë Melania Trump ndëruan ditën e njëjtë kombëtare të lutjeve në kopshtin e trëndafilave me ceremoninë e së njëjtës në shtëpinë e parë, u mbizotëruan nga lutjet dhe nga udhëheqësit fetar për t'i dhënë fund koronavirusit. Presidenti gjithashtu filloi fjalimet e tij duke e përshkruar atë se si Amerika është përfshirë në një betejë të ashpër kundër një sëmundje shumë të tmerrshme. Në ditët dhe javët e fundit, vendyrën ka duruar në vështirësi të rëndë. Ne lutemi që për çdo familje të goditur nga pikëllimi dhe të shkatëruar me një humbje tragjike, shtoi presidenti. Ne lutemi për mjekët, për infermierët, ata që përgjigjen radhët e para dhe bëjnë luftë kundër armikut padukshëm. Ne lutemi për shkencëtarët dhe studiuesit që tanë pionerë që të gjejnë terapi dhe vaksina që ata t'i gjejnë ato sa më shpejt. Zonja e parë gjithashtu shtoi simpatinë e saj të thellë për familjet atyre që kanë humbur të dashurit e tyre nga sëmundja dhe ofroi lutje për ata që janë të sëmurë dhe shërbejnë në vjet e para. Presidenti Donald Trump dhe në presidenti Mike Pence u testuan gjithashtu negativisht për koronavirusin pasi u pëditur se një ushtarak amerikan që punonte në shtëpinë e bardhë rezultoi infektuar me COVID. Njoftimi u bë të njëjtë nga një zëdhënës I shtëpisë së bardhë, ushtaraku u identifikua nga televizioni CNN si ndihmës personal I presidentit Trump. Në periudha krizash shtohet përhapja e dezinformimit me qëllime specifike keqtase. Qendra e NATO-s për komunikim strategjik me seli në rrugët të Letonisë organizoi një diskutim për deep fakes, një formë e dezinformimit digital që synon të ndikojë opinionin publik për synime të caktuara. Në përshtatje me kohën që po jetojmë, diskutimi u zhvillua përmes lidhjes digjitale. Prezantuesi nga Riga, 2 pjesëmarrës, njëri nga Londra, tjetri nga New Yorku, një zyrtar I NATO-s flet me zërin e tij, po duket sikur fjalët I thot aktori Bruce Willis. Kjo është një demonstrim I deep fakes, një formë dezinformimi digital që ishte në qendër të diskutimit. Ky dezinformim mund të marrë trajtat e një personi që nuk ekziston në realitet, por vjen në jetë përmes një identiteti të sajuar në forume digitale, por ka dhe forma të tjera. Me shpikjen e makinave që krijojnë tekste digitale, Rusia për shembull nuk ka më nevojë të paguajë njerëz të shkruajnë komente në internet, pasi këta mund ta realizojnë në sisteme të automatizuara, thot Keir Gill, drejtori I qendrës kërkimore për konfliktet. Kjo është fjala e fundit e teknologjisë, thot pjesëmarrësit në diskutim. Kjo mund të përdoret për të diskredituar një figurë politike apo për të dëmtuar dhe krijuar konfuzion në bazën e tij politike. Një studim I botuar në gazetën ndërkombëtare mbi anketët mikrobik, mjekët në një spital në veri të Parisit të shqyrtuan kampionët e marrë nga 14 pacientë të trajtuar me pneumoni atipike në muajin dhjetor dhe në mes të janarit. Mes tyre ishin të dhënat dhe Amirush Hamar, një tregtar peshkor dhe bisedave me origjinë nga Algjeria, I cili jeton prej vitesh në Francë, që së fundi nuk kishte pasur ndonjë historik udhëtimesh jashtë vendit. Zoti Hamari tha agjencisë së lajme Associated Press se disa javë më parë mjekët e informuan se kishte ngjarje në dhjetor, ai ishte prekur nga COVID-19. Tashmë I shëruar plotësisht duke luajtur futboll në kopshtin e shtëpisë, zoti Hamar thotë se ndjet I bekuar që ai doli të mbijetojë. Disa ekspertë thonë se rezultatet janë interesante,
por vështirë të jenë pince. Një zëdhënës i organizatës botërore të shëndetësisë përshkroi gjetjet si lajme emocionante dhe tha se ato mund të ndihmojnë shkencëtarët të kuptojnë më mirë evolucionin e virusit. Kujdesi në shtëpi për COVID-19 do të ndihmojë pacientët të monitorojnë simptomat e tyre. Në testimin që COVID-19 përshpejtohet dhe zgjerohet, më shumë njerëz janë duke u diagnostikuar në fazat e hershme në Instituti i Inovacionit të Sistemit Shëndetësor Henry Ford, i cili doli me idenë për një çantë të kujdesit në shtëpi mjaft erët, sesa ky shpërthim të ishte aq i madh dhe i qartë për shumë njerëz mund të shmangin kështu shtrimin në spital. Nëse do të kishin vetëm disa gjëra shtesë në shtëpi dhe ato janë gjëra që mund t'i merrin vetë, kompleksi kujdesës shtëpiak ka furnizime fillestare që ndërkush me koronavirus mund t'i përdor, edhe nëse keni simptoma minimale. Hapja e parë për të kujdesur është mbartja e mikrobeve tuaja ndaj vetes, pra jo t'i dërgojmë të tjerë. Maskat janë të rëndësishme për të përdorur nga të gjithë, veçanërisht nëse e dini që jeni infektuar. Nëse nuk keni një termometër, ka aty një komplet. COVID-19 shkakton edhe ethe dhe kontrollimi i tij 2 herë në ditë është një hap e rëndësishëm monitorimi. Nëse vazhdimisht do të rritet më lart, kjo mund sinjalizojë një ndërlikim dhe një infeksion të përkeqësim të koronavirusit. Nëse ethet tuaja kalojnë mbi 103 Fahrenheit, atëherë duhet telefononi mjekun tuaj. Një tjetër gjë, një kuti me Gatorade. Ju do të keni nevojë për më shumë shishe se kjo, për një kujtesë e rëndësishme është për ethet e larta ka nevojë për të çojnë në dehidrim dhe ka nevojë për të pirë lëngje. Ai gjithashtu përfshin një oksimetër, pulsin në shtëpi, i cili pa dhimbje mat normën tuaj të pulsit dhe sasinë e oksigjenit në gjak. Numri juaj ngopjes për oksigjenin në monitor duhet të jetë në intervalin e lartë 90%. Nëse vazhdimisht është në 90% e poshtë, duhet telefononi mjekun tuaj. Gjëja më e rëndësishme në kuti është dhe në teknologji mban në një fletë llogaritjesh që të mbani të gjitha të dhënat të kontrolloni temperaturën, pulsin, nivelin e oksigjenit, simptomat e tjera 2 herë në ditë. Të dish të bësh dhe të kalosh ethën dhe simptomat e tjera është e rëndësishme për të përcaktuar rekuperimin dhe se kur mund të largohesh nga izolimi. Teoritë e temperaturës i nxehti humb fuqinë e koronavirusit. Po shikojnë se COVID-19 humbet fuqinë, evoluon po humbet forcën e infektimit dhe me gjasa dhe vdekshmërinë. Kjo është shpjeguar nga ekspertët e Universitetit Biomedico në Rom gjatë një audicioni para Senatit. Në Itali ka patur 2 hije epidemike të ndryshme në 2 javë në distancë. Veriu pati një tsunami absurd të paparashikueshëm dhe papritur, ndërkohë që virusi ka ardhur në 2 trajtime nga Kina dhe Evropa, thot Massimo Cicosi. Por ka shtuar ai, po bën mre se virusi po humbet fuqinë, po vazhdon të ndryshojë dhe po bën mutacione që për të nuk janë më të dobishme. Humbjen e fuqisë së virusit ekspertët e shohin tek numri më i vogël i personave në terapi intensive. Kjo vjen sigurisht për shkak të terapive, por dhe për shkak të humbjes së fuqisë së virusit. Sidoqoftë ekspertët nuk dinë se sa do të zgjasë kjo situatë, por thonë se i nxehti mund të jetë armik i virusit. Këtë mendim e përforcon dhe Massimo Clementi, drejtori i laboratorit të mikrobiologjisë dhe virologjisë në San Raffaele në Milano. Ka shumë gjasa, thot ai, që ardha e të nxehtit mund të ndikojnë në nivelin e agresivitetit të virusit. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dam fund të edicionit ton koronavirus. Ju uroj shëndet, natyrisht ruani veten, ruani dhe familjarët tuaj, edhe kështu besoj se do t'ja dalim